lajmin që prodhoi një takim i zhvilluar me zonjës Juri Kim edhe zotit Ali Beaj, me njerë pas ati takimi që u zhvillua në kryesin e kuvëndit, ambasadori e shteteve të bashkuara të Amerikës shkroi në Twitter duke njohur zotin Ali Beaj si kryetar i komanduar i partisë demokratike. Keni një koment? Unë them të drejtë isha përgatitur që duke pasu të bëj me një gazetare me shumë eksperiencë juve, ta fillonim të bisedë me atë që unë deklarova në parlamentin shqiptar, që akuzova majorancën për mbajtje në terë në prononcimet dhe në diskutimet kuvëndin e Shqipërisë, seancën plenare, komisionin e jashtëm, ndaj ngjarjeve monstruoze që po ndodhin në Ukrainë. Po, do të flasim patjetër. Në këtë mënyrë, unë mendoj që kjo, unë mendova që kjo do të ishte se ky është lajmi kryesor dhe rezoluta që ne paraqitëm përsëri, kemi dorëzuar kryesinë e kuvendit për të hapur këtë debat për krimet, genocidin, problemet e rajonit, rrezikun që paraqiten në rajon, çështjet e qëndrimit të Serbisë që paraqiten rrezik në rajon, domosdoshmërinë e sinkronizimit ton si deputete edhe parlamentar dhe si politik dhe si media me qëndrimet e presidentit Biden, i cili ka qenë shumë i qartë në dënimin e krimeve të luftës dhe genocidit që po kryhet në rajon, me sinkronizimin me të gjithë pronësimet e liderëve më të mëdhej botëror, demokrat progresiv në dënim të këtij agresioni, nësa Shqipëria ka një heshtje, parlamenti shqiptar heshtë, mbajti heshtur. Mbajti censur për mos folur për këtë ngjarje, për mos folur për problemet, për mos folur për rajonin. Dhe unë mendoj që aq më shumë tashmë që Vučić i rizgjidhet është akoma më aktuale që ne do të flasim për rajonin. Pra unë mendoja se për mua kjo është ngjarje kryesore, të tjera janë sekondare, i nuk janë të rëndësishme, nuk janë thelbësore. Për mua, unë mendimin tim flas, unë shfaq, unë flas mendimin e tjerëve. Dhe shu që pregatit të them drejtën që ju ta filloni bisedën me këtë element, sepse këtu majoranca po bie ndesh me ato që thot presidenti Biden, me ato që rekomandon Shtetet Bashkuara të Amerikës, me ato citime që ata i bëjnë dhe bota demokratike këtij agresioni dhe me ato që duhet bëj çdo vend demokratik, çdo parlament i botës demokratike në dënimin e tij. Dhe jo të mbahet i heshtur. Ne do të flasim, për këtë zoti Sheu. Jo, jo, unë jam i hapur për çdo gjë që doni. Do të flasim patjetër, madje do të flasim pak më shumë, por doja ta nisim në këtë mënyrë për shkak. Shiko, të tjera lajme sekondare. Pse është lajm sekondar ky në shikimin tuaj? Kush çili? Zonja Juri Kim shkroi në Twitter se një zotin Ali Beaj si kryetar i komanduar i Partisë Demokratike. Pse është lajm sekondar? Së pari unë do të them se drejtuesit e Partisë Demokratike i emëron Partia Demokratike. Drejtuesit e Partisë Demokratike nuk e emëron kush tjetër. As ambasador, sa do të respektuar që t'jen, sa do të vëndeve partnere të rëndësishme për ne t'jen, as kush tjetër. As forum tjetër ndërkombëtar, drejtuesit e Partisë Demokratike e emëron Partia Demokratike. I cakton Partia Demokratike, i emëron antarësia e Partisë Demokratike, dhe tashmë ky është një kapitull i mbyllur në Partinë Demokratike. Pse është i mbyllur? Padyshim që sepse Partia Demokratike drejtohet nga komisioni i rithemelimit. Vendimi i zotit Zhukri është apeluar nga zotit Beaj dje. Shiko, mos të merrni me propagandë. Ai apelim është, apelim është nul, është zero. Nuk do japi asgjë sepse edhe nga juridike, juristët ja kanë shpjeguar më mirë, unë nuk jam jurist.